Jemi pak të ftohtë. Kështu është shprehur Mateo tek dhoma e rrëfimit për marrëdhënien e Birkenës këto ditë të fundit. Banori thotë se të dy janë kokë fortë dhe mbajnë natet e tyre. Mateo shton se sado që të jetë me Birkenën dhe nuk ka dëshirë që ta lëndojë dhe ta mërzis. Ai shpreson që të rregullojë raportin me banoren dhe thotë se para saj i harroni natet dhe mërzit që ka. Të dy jemi kokë fortë dhe mbajmë ato natet tona. Ajo priset i shkoja unë priset të vinte Birkena. Normalisht jemi pak të ftohtë si fillim nga e gjithë ajo situatë që kaloi dhe shpresoj shumë që të zgjidhim çdo keq kuptim që kemi me njëri tjetrin, se unë dua të jem me Birkenën. Edhe as nuk dua ta mërzis, as nuk dua ta lëndoj dhe të mirën nuk na e do askush. Sa ja dua unë Birkenës dhe Birkena mua. Edhe unë sa herë jam me Birkenën sado që të kem minatet dhe mërzit e mia para sa i harroj. Shpresoj shumë që të vazhdojmë sa më mirë bashkë, deklaroi Mateo. Ndërkohë Birkena të dhoma e rrëfimit është përlotur dhe është shprehur se 3 ditë nuk ka qenë mirë dhe Mateo nuk është interesuar për të. Por situata mes Mateos dhe Birkenës në shtëpinë e famshme duket se është përkeqësuar edhe më shumë, teksa mungesa e komunikimit po i shton keq kuptimet. Mateo ka treguar se është përpjekur vazhdimisht të flasë me Birkenën për të sqaruar raportin e tyre, por sipas tij, ajo e ka shmangur çdo herë duke kërkuar ta lënë bisedën për më vonë. Ajo shpreh zgënjur nga kjo sjellje, duke theksuar se kishte nevojë të shprehej në atë moment. Unë i them dua ta shpreh para se të ikë, ajo më thotë flasim nesër, mos më kthe përgjigje fare më lër të flas. Tha Mateo gjatë një bisede me Shëndritin. Nga ana tjetër Shëndriti vuri në duke se çdo debat mes tyre duket sikur e kthen marrëdhënien në pikën zero, duke bërë të vështirë ndërtimin e stabilitetit. Por ajo që tërhoqi më shumë vëmendje ishte deklarata e fortë e Mateos, i cili pranoi se kjo situatë po rëndon emocionalisht. Kjo më bën të vras veten, këtu është problemi. U shpreh ai duke treguar nivelin e lartë të stresit që po përjeton. Ai shtoi se ndihet i injoruar dhe i paqartë për qëndrimin e Birkenës, duke thënë se nuk arrin të kuptojë çfarë ajo dëshiron realisht nga ajo marrëdhënie. Ndërkohë Shëndriti u përpoqi ta qetësojë situatën, duke sugjeruar se ndoshta një bisedë mëngjes do të ishte më e qartë dhe më e qetë për të dy. Megjithatë, duket se kriza mes Mateos dhe Birkenës është larg zgjidhjes, ndërsa tensionet vazhdojnë të rriten në shtëpinë më të famshme në vend.